Zotje Lezi, për t'ju rikthyer pak atentatit tre ditëve më parë, kanë dështuar shërbimet sekrete duke qënë se kandidati Donald Trump ka kryer edhe një takim tjetër 4 vite më parë në të njëjtin vend dhe e gjithë zona ishte e mbuluar, pra ishte e siguruar. Çfarë çdoi në këtë rast? Në gjithçka mund të themi, por që nuk ka dështuar nuk mund të themi. Kjo është një dështim i protokollit sigurisë të ish-presidentit Trump dhe e bazoj në tri çështje. E para se si inteligjenca s'kishte arritur që të marrë informacionet e dura për sulmin, edhe pse qytetarët pak para rastit kishin paralajmëruar se një person është duke u ngjitur lart në një shtëp, në një objekt, përkatësisht në kulmin e tatë i objekti dhe nuk kishin ndërmarrë veprime. Pse ajo çati, pra pse çatia ku qëndronte personi i armatosur nuk ishte siguruar paraprakisht? Pikërisht kjo është edhe shqetësimi, sepse bazuar në protokollin që i ofrohet personave të cilët kanë një rrezikshmëri të lartë dhe për cilët organizohet një protokoll sigurie, ndërmarrin të gjitha veprimet për të parë minimum 5 ditë paraprakisht, morën veprime për të vëzhguar, analizuar zonën ku do të mbahet ai takim dhe kryesisht janë objektet e larta të cilat monitorohen për kuptuar, sepse dihet që raste të tilla edhe në histori ndodhin në vende ku mund të vendosen persona me snajper apo armë të gjata për të rrezikuar. Pastaj veprimi i parë ishte se nuk ishte trajtuar me kujdes zona ku do të mbahet. Arsyeja e dytë është se në fakt nuk ishin ndërmarrë veprimet e duhura për të vepruar një herë pasi që personi kishte goditur një vënës ishte snajperes dhe të cilit ishin përball, mund të themi, atentatorit, por që a i kishte arritur që të shkrej 5 plumba para se snajperistët të cilët ishin angazhuar në protokollë. Duke i marrë jetën edhe një tjetër personi, një zjarfikës, dhe dy të tjerë janë plagosur për fatë keq. Dhe treta që është shumë nënsi, momenti kur plagosët ishë presidenti, një plumbi nuk ka për kokën e tip për fatën se ishë presidenti levizi kokën nga anë e kundërt dhe plumbi kaloj dhe prej kuveshin e fitë të djatë. Veprimet e antarëve të protokollit sigurisë në agentëve në atë rast ishin të dobta, ishte presidenti ai i cili u ul poshtë dhe jo nuk e ulën ata, dhe më pasi u ndërpren krismat, presidenti u ngrit në këmbë dhe se nuk ishte një mbulim të mirë. Nuk ishte për shembull çanta antiplombit, cila hapet në raste të tilla, apo çadrën, të cilat janë mjete që përdoren për të mbulu, e sidomos nga via ku vihet kuar plumi, është pa në ato momente se plumi ishte në drejtim të presidentit, dhe lëvizja nga aty deri tek makina e blinduar ishte jo e performancës amerikane apo jo e protokollit sigurisë amerikan siç kemi parë në të kaluarën, ku ka një operim të shpejt në raste të tilla. Zakonisht për veprime të tilla ka një procedurë standarde, por që në këtë rast nuk u zbatu dhe të le për të dëshuar se kemi një dështim serioz të agentëve të sigurisë amerikane për mbrojtjen apo për organizimin e mbrojtjes së afërt për personalitetet, në këtë rast siç është ish presidenti dhe kandidati për president. Dhe ju e cekët pak, zoti Elezi, mënyrën se si u largua Trump nga skena ku po mbante fjalimin. Pra, ishte e shpejt, vepruan shpejt forcat e sigurisë, dhe mbi të gjitha, a ishin të mjaftueshme forcat e sigurisë në vend? E para, nuk e di me saktësi se si është bërë analiza për të organizuar numrin e pjesëtarëve të agjendave për të mbuluar presidentin, por ajo ishte presidentin para që i mund të themi se nuk ka qenë numër i vogël i pjesëtarëve të cilët i kemi parë në media, por ka qenë mënyra e tyre reagimit ka qenë e dobët. Si që përmenda, është çanta e cila është antiplomb, e cila vendoset gjithmonë para subjektit i cili është pjesë e ruajtjes apo sigurisë të tij, dhe nga ajo çantë, e cila zakonisht i është rregulluar pikërisht për të mbuluar trupin e personit që sigurohet, edhe njëkohësisht të bëhet muri nga ku dyshohet se është duke ardhur sulmi nga trupat e agentëve të sigurisë, që në këtë rast kishte një
një veprim, po jo i dur, jo i performancës dur, dhe deri tek lëvizja tek makina. Në fakt ishte ngadalshme, u pa që presidenti Trump nuk e kishte këpucën, nuk e kishte këpucët e vendosura, ai i bëri presion, fillimisht duke tentuar që të drejtohet edhe nga qytetarëve si fitues dhe më pas edhe duke veshur këpucët e tij. Në këtë rast nuk duhet lejohet personi i cili ka një siguri të posaçme të veprohet tillë, por në mënyrë të vendosshme pa, domethënë edhe pa dëshirën e tij duhet të largohet dhe të vendoset në veturë. Në të kundërshtën, nëse do të kesh mëngjujtje të tjera nga personat të cilët mund të ishin përfshirë në këtë rast, atëherë mund të sërish të rrezikoj jeta e ish presidentit. Unë personalisht nuk kam besuar që do të kemi një reagim kaq të dobët të institucioneve të sigurisë këtë rast, trupës cila ka garantu sigurinë zotë Trump. Por që e pomë se ka dhe raste kur janë ndoshta mësim për gjithë ata të cilët të organizojnë mbrojtje të afërt për persona ata për personalitetet. Duke sikur shërbimi sekret në rastin e zotit Trump ishte më shumë i varur nga policia lokale, e cila duhet ta pranojmë që nuk ishte në lartësinë e duhur. Në fakt ky është një detaj shumë i rëndësishëm. Nëse marrim parasysh protokollin e sigurisë, vendin e ngjarjes e organizojnë edhe policia lokale, policia e vendit, e shtetit, apo e komunës, apo institucioneve lokale, në këtë rast kishte një numër 8 vogël të pjesëtarëve të policisë, nuk kishte madje asë mjete të cilat mund të konsiderohen të dobishme për të ofruar mund të themi një lloj korridori të mirëfillt për lëvizjen e ish presidentit.